Kredi emergjence prej 13.65 milion dolarësh nga Banka Botërore për riparimin e rrugës kryesore që lidh detin e Adriatik me qendërportin e Durrësit me Kosovën, si dhe rrugën kombëtare Berat-Çorovodë. Të dyja këto pjesë të dëmtuara nga autokolonat e rënda të refugjatëve nga mjetet që sillnin çdo kohë ndihmë gjatë krizës kosovare. Kjo kredi sipas kushteve do të shlyhet për 40 vjet, përfshi këtu dhe periudhën e faljes prej 10 vjetësh. Shuma e kredive të Bankës Botërore për Shqipërinë arrin në 495 milion dolar për 34 projekte të saj. Komponentët që përfshin ky projekt punimesh emergjente ka për qëllim riparimin e 221 kilometrave rrugë të sektoreve të rrjetit të rrugës kombëtare për t'i kthyer në gjendje shërbimi. Infrastruktura e rrugëve të Shqipërisë mbetet ende e mjerë që prej vitesh, pavarësisht nga 3 projekte që Banka Botërore ka ndërmarrë në këtë sektor. Projekti për rrugët rurale që ka së synim për mirësimin e 12.000 kilometrave rrugë është ende në zbatime sipër, sikurse edhe projekti i rrugëve kombëtare që ka si qëllim ndërtimin e shtesave në rrjetin rrugor kryesor për 3.200 kilometra. Fondi për këto projekte tashmë është angazhuar. Trafiku intensiv gjatë krizës kosovare i çoi këto rrugë të ideuara për një kapacitet 12 ton në gjendje kritike, duke humbur një pjesë e mirë e asfaltimit të tyre. Gjë që edhe për momentin trafiku mbetet i rënduar.